para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Pako më parë ish reperi Fero deklaroi se po tërhiqet nga muzika për t'u përkushtuar fesë islame dhe familjes së tij. Ai tashmë ka bërë një ndryshim të madh, ndonse ka lënë pas të gjitha gjërat. Kur të gjithë po shpresonin për një rikthim të Arbenitës, kjo e fundit shuajti zërat për një rikthim të mundshëm me Feron, duke çuar punën deri në gjyq për kujdestarinë e vajzës, dhe nga ana e të dyve nuk mungojnë thumbat në rrjetet sociale. Për së fundmi, në një postim të ri në Instagram, Fero ka bërë të ditur se do të hapë një biznes të ri. Reperi tani tregon se së shpejti do të bëhet me fast food në qytetin e tij të lindjes, Gjilan.